Të nderuar tetovar, unë ju premtoj dhe ju garantoj se udhëheqësia e ardhshme e komunës Tetovës do jetë mbrojtës i pronës publike dhe jo një ndërmjetës i privatizimit të pronave publike, ashtu siç ndodhi në këto 4 vitet e kaluara. Unë ju garantoj që gjatë 4 viteve të ardhshme, qyteti do pastrohet në të gjitha, edhe në pjesën e rrugicave, edhe në pjesën e bulevareve, dhe do krijojmë një mekanizëm të fuqishëm të pastrimit të qytetit, me që rast do zgjidhet edhe problemi i qenëve endacak, sepse qenët endacak sot janë në Tetovë, pasi që kanë mbeturina gjithandej nëpër Tetovë dhe me ato e vetmja mënyrë është që të ushqejnë me to dhe të mbijetojnë. Pra, të dashur tetovar, udhëheqësia e ardhshme e Tetovës do mundsoj shërbime më të lira, edhe për faturat e ujit, edhe për faturat e mbeturinave, do pastroj qytetin gjithandej dhe përfundimisht Tetova do filloj të frymoj lirshëm.